Studioja e avokatore në qështjen ligjore Cez Dia siguron se nuk disponon asnjë të dhënë që e lithë emrin e kretarit të kuvendit të Shqipëris i Meta me veprimet korruptive të Dias apo me emrin e administratorve të saj të shkuar dhe aktual. News 24 dhe Balkan Web kanë siguruar letrin që zyra e avokatis Clifford Chains i dërgon qeverisë shqiptare. Ndër të tjera, në letrën e firmosur nga shefi zyrës, Tim Schreiber, përgëzohet qeveria shqiptare për rezultatin e arbitrash dhe falenderohet për mbështetin e vazhdueshme në mbrojtje në oshes. Zyra vërej në letrën e saj se gjatë mbrojtje së kse qështje, avokatët janë marrë me fakte, supozime dhe dyshimet të ndryshme. Kokëforcija e gjenishtrave të prezentuar nga oponentët në detyruan të reagojmë, por në të kunder të asaj që pala titër ka supozuar pas rjedjes e informacionit të vizitës son të prokurorët në Tiran në të të vitit 2013, ne nuk kemi bërë as një akuz të pagjetur, thuet tekstualisht në letër. Êshtë për të ardhur keqë që natyra jo publike e procesit e arbitrajit është dhunuar, kur disa nga parashtrime tona rodhe në drejtim të shtypit për arsyet të ndryshme politike dhe disa përfajsues të medjas e lidhën emrin e të nderuarit kretar të parlamentit të Shqipëris me akuzën e korupcionit. Kjo gjë ka qenë qartësisht e pa justifikueshme në bibazën e parashtrimeve tona, vion letra e Clifford Chains. Ju duhet të kuptoni që ne na duhet të qëndronim të tërhequr nga reagimi në detaje ndaj supozimeve të tilla të medias për shkak të procedurave në vazhdim të arbitrazhit, por ne mund t'ju sigurojmë se nuk disponojmë asnjë të dhënë që e lidh zotin Meta me veprimet korruptive të Dias, apo të administratorve të saj të shkuar edhe aktual. Në gjithë rast, edhe për piket e fundit frenetike të oponenve të oshejës për të shkaktuar konfuzion publik, dështuan dhe procedimi përfundoj me dhenjën e vendimit përfundimtar të arbitrajit në datë 14 djetor 2015. Unë dhe njëherë ju për cilë përgëzimet e gjithë ekipit të Clifford Chains ishte njëndër të shërbenim në këtë rast, përfundon letra e zyrës avokatore e firmosur nga Tim Schreiber.